Do mi vet, që të freestyle atë që përbohën të na, ose jashtë. A do të më kuën të shkrume, a qatë për qatë. A menën e që janë të shkrume, a qatë për qatë. Se dy pyjtje me një rrugë. Pyjtje dhe këti na janë. O ju s'mos bëmë pyjtje, o ju s'du me të lënë më me bë pyjtje. A dim se, po të hudna po të mena emision tjetër. Jo, më më stani. Qa e një të asani, më starojna, se pyjtje në përën e dina ku më kopë. Dësh më rujtë fakt. Je nërë dhe japonez, pësillën dhe Prishtin për lypin njerës të meshëm. Mi morra kje, për të vjellin japonez, na i ka ma vlek. Pyjtja mira. Kush për të njëmon me qdo pyjtja? Më do këtaj 20 që të posh, partijem, vës të japonez. Jo, për përmeni, a vërdo për përshëndetis, e ka që faj shumë. A vë? Rinorin e përshëndesim nga lartësia. Rinor, mos ja kallë. Ajë, ma ka bu bënë e shëtë pytje, gjithë qyrë se është. Respekt, respekt, kapiti. Kapiti. Kësherada. Mu alo pëm kishët se pëm pëlqen pytje. Te na, kom po shumë njerës që menojnë që freestyle-i dohet me konë vëqë qaty për qaty, edhe nëse nuk është vëqë qaty për qaty, nuk është freestyle. Ama... Me hita është pak me këshyri, ma mëti për fulli para 20 vjetë, 25, 30 vjetë, freestyle i kanë thonë një senit shkrum që nuk e ka një halo kërkësh edhe për njët për hirtë por që aty ku për repit. Edhe do me thonë freestyle i shkrum edhe freestyle i of the top dalojnë në fund fundit dy atë jenë freestyle. Ti nëse dënë mi kalzu aftësit e tua matë mirat, të normal që do është me shkru. Vështë nëse apëdën e kithë dhe në tipe i zotit haverë që i thu qatë për qatë senet matë fortat më bot, ajo tjetër. Ama do të me konë, kështë janë i varë talente. Ka shumë si që i thujnë qatë për qatë, si gjenia, talenta. Shumë të pak janë ata. Ka, nuk janë shumë, ta më ka haverë. Qërë, unë menoj që kitë mire gjitë, po... Unë menoj që me eksperiencë, like, për morëm shembo Snoop Dogg. Po. Snoop Dogg kur bon freestyle-a, e vërenë që nuk i ka qëkrum. Po. E vërenë, po këtën, është, po i ka që ato do sene që gjithë i lidh, LBC, po. Adën, qaja? Mize, vize, nize, yeah. Bize, edhe e ka që atë, e ka kapë, të shme thonë, i stilë të vetën. Me thonë, pi këtë freestyle-ave që i ka bo Snoop Dogg, vish një është, që ja kumpanë në të rumullok Instagramit që i shkrujnë aty për funi, thotë që kë freestyle në maj mirë se plot dhe vërsa të shkru me treperave. Trepera. Që apë du me thonë është, nuk thonë për kërejt freestyle atë tina. Prej kërejtve me një ja ka qëllu. Apo këpëta me një, njerës thonë, a wow, që kjo... Ja ka rrugë zhitoni. Po që Snoop jo një që nuk i shkru. Po. Po ti ke po rast e tjera të Funk Flex me telefon, po. Në dorë. Edhe ledzon aty që ka shkrujt Mik Mill jo një që e kom po që ashtu e kom po me një Mik Millin edhe pa telefon. Qëm për veti freestyle të kom thonë nëse e ka po e kom po me shkrim që shtu të e këshyr si kom thonë freestyle që ashtu është menimi plet njerëz dhe këtu pa jo është off the top. E off the top gjithë vrejet dyqysh kvaliteti i rimave vrejet ajo më funny ma shumë një më funny rima që po mund është mi vrejt do reperat në përdozit e emisione që i përmenëm, kërë përbojnë freestyle që aty për që aty, pe verenë qysh po ngecim. Tre, katë reshta, pes reshta, apo kupton, edhe pe verenë kërë përshkojnë të një emision që e din që i kanë me bërë freestyle, sot përgadet po vinë, apo kupton. Po shkojnë rafal. Rafal. Po ajo është freestyle, pse o freestyle, se është stil i ri, i diçkofi që ti e ke shkrujt, po në bitan, dryshëm, dhe me thonë, ti nëse ke shkrujt një vers me një bit tjetër, kur shkon në emision është një bit tjetër. Ta shdush stili, me koni lirë, mi u adaptu, qatë i bitet, me qatë rima. Qka mund nuk ndo këtë fort, okej është, kur i një reperat, të i repovot, tekstet e kongve. E, qajo nuk hohët me kërgjëhish. E, qajo nuk ndo këtë mu okej, se mu konga jotë është. Qajo nuk hohët, qajo dhe nuk është mu freestyle. Qajo, e, jo, qëra, peti mund është një thonë. Qa freestyle me shqit manin kong? Të... Qa freestyle që e bëm për shambull? Po di, Jay-Z a oko një që e kom po të basement, Big Tigger, më në rap basement, a e ka po që? Rap se të, që është të diska, po më në basement, po.
në seksionin Jay-Z kur ka shku në qatë me bo freestyle, i ka një dy versat të albumit. Po. Masi që i ka dojnë, mm-hmm. po i ka me do bita atjer. Po. A për të stiliri. Po unë e kom po repera e ka lansu albumin, edhe ma ne ka shku i ka repovat. E që ajo nuk ndukët, së di së ndukët sen. Ti a është një pejtyne. Ti a është një kodhe mrena Kosovës edhe jashtë po, Kosovës. Mëna.